humbur, kur që në këto momente do të kemi një lidhje direkte analistin e njohur Gent Zburimi direkt nga Franca, gjithashtu edhe zotin Agron Kaplanaj i lëvizjes djathtas 1912. Përshëndetje zotrin, mirë se vini në Breaking. Përshëndetje. Përshëndetje zoti Burimi. Atëherë ditët e fundit ditët e fundit është diskutuar jashtëzakonisht shumë arresti i zotit Meta, duke eklipsuar në një farë mënyre arrestimin e ish deputetit Jurgis Çyrbja, i cili përballet me akuza tepër të rënda. Unë do doja një koment tuaj, zoti Burimi. Komenti para është që me sa duket kemi dosja Metës u shpronda, nuk e di ka kush, ndërse dosja e Çyrbës ende nuk dihet detajet, dihet thjesht që ka ardhur ka nga përgjimet e Skajt, po që ma i sa din diçka e rëndë, sepse pikërisht kjo dosje vërteton atë që themi prekohësh, që në Shqipëri zgjedhjet janë problematike, që i thotë ose bëjë diri, dëshmë raporte, po që tani del qatazi se në Shqipëri ka një tentativë konkrete të manipulimit të zgjedhjeve, më të pjesë votave. Nuk kam pak dyshime, pra kjo ekziston, duhet parë tani se sa është perimetri i deres votave në Shqipëri. Pra ndaj edhe kjo dhe një qënë ujke mulli e opozitës, kërkon që të ketë qeveri teknike, ose qdo me të tjetër, që do të parandaronte dhe një manipulimit të zgjedhjeve kësa herë të arshme në 2025. Zoti Kaplanaj, do doja një koment tuaj. Kemi dy raste që në fakt janë shumë të ndryshëm nga njëri tjetri, përsa i përket edhe nivellit të personazheve që janë arrestuar. Kemi ish presidentin, ish kryetarin e kuvendit, ish kryeministrin, kemi edhe një deputet. Në cilë e deputetit do të thoja që del më së miri në pa, ajo që gjithë shqiptarët din, ajo që gjithë e din se çfarë ka ndodhur, jo vetëm në manipulimin e zgjedhjeve të vitit 2021, por edhe për sa i përket lidhjes politikanëve me botën e krimit. Në rastin e dytë, zotit Meta, sigurisht ka një hetim, pak të ne kemi kohë që dim që zotit Meta herë pas herë është thirrur nga SPAK-u për të dëshmuar, ka një dosje në hetim dhe ajo dosje është konkretizuar dhe është marrë vendim në gjykat për arrestimin e zotit Meta. Unë do të shqitja në tre episode. Episodi parë, është vendim i SPAK-u, vendim i GKK-s për arrestimin e zotit Meta, gjëtë cilën nuk dua të komentoj, pasi është drejtësia jo që ka marrë vendim dhe vendimet e drejtësisë nuk duhen komentuar, thjesht duhen zbatuar. Pjesa më shëmtuar është pjesa të dy këto dy pjesët e tjera, arrestimi i zotit Meta, mënyra se si është arrestuar, është diçka e shëmtuar që një ish zyrtar i lartë i këtij vendi të rriqet zvarrë në dhe do të thoja po edhe pjesa tjetër e zotit Meta, një ish funksionar i lartë i shtetit tonë, i cili nuk pranon të zbatoj urdrin e gjykatës. Pra këto dy gjëra janë dyja të shëmtuara, kemi në anën arrogancën e shtetit, arrogancën e policisë shtetit me një zelë të madhë për të rrejtë zvarë një zyrtar të lartë ku kishte plot forma të tjera për ta ndaluar zotin Meta, por edhe nga ana tjetër një ish zyrtar i lartë i shtetit i cili tregon se ku kemi qenë deri në këto momente, ku disa njerëzve në këtë vend ju duket vetja të paprekshëm dhe në momentin që ju afrohet një moment që policia shtetit apo drejtësia apo kushdo një organ disbatus kërkon të zbatoj ligjin e refuzon sepse nuk e di këtyre personën të është të duket vetja si kur janë zoti dhe zoti nuk preket. Atër, do doja të kaloja pak tek aktiviteti i opozitës, zoti Burimi. Sot kemi dy ish kryeministra, dy ish president, dy lider, kokat kryesore të opozitës shqiptare në të arrestuar. Njëri është në arrest shpije, e kam për shtëpije, e kam fjallën për zotin Berisha dhe Ilir Meta në arrest me burg. Ndërkohë që ka një aksion të rinisur opozitar pas aksionit të vjetshëm,
është lajmëruar mosbindje civile, por pas protestës së 7 tetorit nuk është se kemi parë ndonjë aktivitet tjetër dhe ndonjë mosbindje civile që të krijojë impakt tek qytetarët përveç protestës në parlament nga deputetët e përjashtuar për disa seanca për rreth 60 ditë nga parlamenti. Kemi edhe protestën e djeshme në Strasburg. Çfarë po ndodh me opozitën? Dhe a mundet opozita ta mbledh veten, duke qënë se është vetëm 6 muaj për para zgjedhjeve të krijoj një alternativ qeverisëse, dhe të bëj politik reale, le të themi? Po, e shikoni sot që çështja nuk është më të krijosh një alternativ qeverisëse. Çështja, si thua, çështja nuk është të krijosh një, në futboll, një alternativë fitosh ndeshjen. Çështja është në futboll të hysh në një teren ku arbitri nuk fishkollon gjithmonë në favor të njërit krah. Diferenca është fundamentale. Dhe një herë sot, mënyra si kjo opozitë përpaqet çështjen sot, është në Shqipëri nuk ka demokraci, në Shqipëri nuk ka asgjë të ndeshme. Pra nuk bëhet fjala më për një alternativë, bëhet fjala thjesht për rregulla loje të sinqerta e të barabarta. Ky është mesazhi, mesafash, që u dha dje në Strasburg dhe më duket një vendim i mbar. Sepse unë po ashtu mendoj që në Shqipëri zgjedhjet manipulohen dhe sepse tash e parë dhe do të shurbjo e dëshmon sërish një tillë dhe për manipulimet në Shqipëri, vendi i vetëm në Evropë ku zgjedhjet kontestohen, sot në anale të drejtësisë kemi vetëm një dënim. Dhe ky dënim nuk është i krahut që organizon zgjedhjet, por i krahut që i poson zgjedhjet, pra kemi dënimin e Ebelerit të një opozitari, më duket shumë ironike që në Shqipëri, me gjithë këto tash e theme, gjithë këto prova, gjithë këto ankesa për manipulim zgjedhjesh, zgjedhë eurodeputet. Jo. Se nuk do të fare dikje në Shqipëri. Pra dhe në të vend ku kontestohet ka shumë zgjedhje, si isha e shpreha, mbaset Mali dhe pjell 1000, pjell pra vetëm një dënim të një opozitari nga ana intelektuale, është surrealiste. Prandaj edhe një herë sot këtë surrealizëm kjo opozit kërkoi ta shpalosë dje para eurodeputetëve për të thënë që shikoni, po bëhet gjithçka që ne mos të fitojmë zgjedhjet. Por nuk është fjalë edhe një herë, kemi programin jonë është më i mirë se i tyre, programi jonë është më liberal, i tyre është më i majtë të tjerë. Problemi është edhe një herë që në këtë kushtloje arbitri është i njashëm. Ky është mesazhi i tyre që e sekundon. Zoti Kaplanaj, tash më është krijuar edhe një kamp i ri opozitar, le të themi, është krijuar një subjekt i ri djathas 1912. Zoti Ali Beja i ka deklaruar më shumë se një herë që nuk synojmë të marrim votat e Sali Berishës, por ne duam votat e elektoratit, atij elektorati që konsiderohet si i pavendosur, elektorati gri. Po, është vërtet, para se të flisja për djathas 1912, do të thosha dy fjalë për opozitën në tërsi. Është vërtet që opozita synon të ndryshoj gjendet, të ndryshoj pushtetin dhe betejën e ka me qeverisja. Por në fakt, opozita ka shumë probleme në vetë vete dhe ka unë besimin tek qytetarët. Këtë gjë e keni parë gjatë këtyre 3 viteve, kur kemi një opozit përçar, e pamë në zgjedhjet e 2023-shit, çfarë ndodhi, dhe vazhdojmë të shohim edhe në këtë periudhë ku mbështetja e qytetarëve ndaj opozitës u pa edhe në protestën e fundit, që ishte një protestë e vakt, pra do të thotë që ka një problem thelbësor në vetë opozita, dhe dihet kush është problemi. Problemi është leadershipi i opozitës, i cili ka problemet e veta, problemet me drejtësinë, problemet me të shkuarën e vetë, dhe kështu që qytetarët shqiptar nuk janë të gatshëm të ndjekin ose të rindjekin edhe një herë zotin Berisha për të bërë ndryshimin. Kështu që prandaj ndodh ky problem dhe opozita është në këtë. Por nga ana tjetër shohim protesta, shohim edhe deputetët kanë shkuar, kanë bërë një protestë në Strasburg, shumë mirë kanë shkuar, që kanë shkuar shumë mirë, që kanë bërë me dije edhe deputetët e Parlamentit Evropian për gjendjen dhe situatën në Shqipëri, po do të thoja që
Kjo opozit është ajo që bashkoj votat me Edi Ramën për të bërë amnistin, kjo opozit është ajo që bashkoj votat me Edi Ramën për të mbyllu listat e zgjedeve dhe mos kemi votim të hapër dhe mos kemi mundësi qytetarë të zgjedhin. Dhe dyshoj se kjo opozit është duke bërë të zhurmë në parlament, edhe për shkak se qytetarët nuk e ndjekin nga pas, është duke përgatit, kjo është mendimi im, është duke përgatit një marrëveshje tjetër me maxhorancën, një marrëveshje e cila do të jetë në interes të dy palëve. Pra, ajo që farë ka ndodhë kote fundit, ne shohim që... Kur thoni një marrëveshje tjetër, për shloj marrëveshje e keni fjallën? Sepse është diskutuar shpesh edhe nga eksponentët kryesor tashmë të partisë huaj djatha si 1912 që ka një pazar ndërmjet Ramës dhe Berishës. Ju po flisni tani për një tjetër marrëveshje. Ku do të konsistojë kjo marrëveshje? Pra, Berisha do të bjerë dakord që të jetë në opozitë dhe të ketë listën e tij të deputetëve? Ka njëri që nuk e do pushtetin në këtë vend? Berisha dhe s'ka ambicie për të patur pushtet? Sepse ndjes që ju ndërpres, po kjo lloj retorike është përdorur edhe për zotin Lulzim Basha. Është thënë shpesh që Lulzim Basha nuk po punon për të qenë kryeministër sepse ndihet më rehat në pozicionin e kryeopozitarit. Por pyetja që lind natyrshëm është, kush është ai politikan që nuk aspiron të bëhet kryeministër, që nuk e do pushtetin? Atëherë, duke parë në kushtet se ku ndodhet opozita, unë nuk besoj se zoti Berisha është personi që e di më shumë se në këtë forum dhe në këto kushte që është opozita nuk vjen dot pushtet. Dhe sigurisht i interesojnë edhe pazaret. Dhe unë do toja që është pazar të bashkosh votat në Rancën dhe të bësh amnistin ku të nxjerrësh nga burgu mbi 100 të dënuar nga SPAK-u, nga GKG-ja. Është pazar të bësh marrëveshje me maxhorancën, të mbyllësh listat. Është pazar të bësh marrëveshje me maxhorancën që të mos kërkosh votim elektronik dhe numrim elektronik. Madje ata kanë kërkuar që edhe në ato zona ku është parashikuar votimi dhe numrimi elektronik të hiqet. Pra, kjo do të thotë që është pazar. Ato votat e partive të vogla, të cilat do të marrin pjesë dhe do t'i marrin në 2025-ën, hajde dhe t'i ndajmë bashkë, sepse partive të vogla nuk kanë përfaqësues, nuk kanë komisioner, dhe normalisht është e pamundur që t'i menaxhosh dhe t'i numrosh dhe t'i mbrosh ato vota. Duhet kalojë pak tek Genci, po. Kështu e kanë në mirë dhe ato votat tona i coptojnë, i marrin gjysma dime njeri, gjysma tjetëri dhe kështu që janë ata. Njeri në opozit, po me një pjesë të deputetve të vetë, të cilit i kanë në listë mbyllur dhe për betejnë e vetë personale, familjare, nuk e disë që pari duen, dhe pjesa tjetër e maxhorancës e cila konsolidon pushtetin me një numër caktuar deputetësh dhe synimin e ka bërë qartë, zoti Rama, ku do të marrin 84 deputet që mos ketë asnjë lloj pengese dhe nuk i duhet ma Sali Berisha për bërë marrëveshje politike, to janë pazaret. Dhe pazari radhës të shojmë. Unë jam i bindur në vetë vete që bas gjithë se i zhurme do të ullen dhe do të kemë një pazar tjetër. Të shojmë se kush do tjetë pazari tjetër në kurrizës të gjyretarëve shqiptarë. Të dëgjoj pak zotin Burimi. Zotin Burimi, unë e di mendimin tuaj, gjithsesi do doja ta dëgjoja publikisht, ju njoh mirë tashmë duke qenë se jemi në komunikime të shpeshta gjatë emisionit. Nuk kam, vërtet, nuk kam, jam shumë i pashëm. Pyetja është shumë e drejtë për drejtë, ja bura dhe zotit Kaplanaj. Ka politikan që se do pushtetin sot? Të punoj për të qëndruar në opozit? Se është këpyti, jo, për i është këpyti e ju e, jo. Zotit Kaplanaj, të nëjë, jam i lodhëm të polemika. Nuk më bën sens, ndaj ju pyet, se ndoshta e mendoj unë gabim. Do shta mund tjetë edhe kjo, që përkore atin e të paturit. Përbal keni një politikan, është normale. Një politikan që mua sot më habit dhe njëherë nuk ka marrë s'kome të politikan. Një shikoni, ka qëj kore që fletë kjo zotri dhe bën polemik me opozitën. Një zbën me pushetim. Fuzvare pas e thot që ka jërë marrë vesh për ndarë zgjedit, pa tërë pëse zdel kjo në Strasburg, sot për të këtë dhe. Sot me Shqipëri vidhe në zgjedit. Që se mi, zoti ka planit e akord një pikë. Unë në hynë alternativë fare. Zotë Kaplanaj thotë që ta nuk votojnë për Berishën, se Berisha është i dënuar. Pse votojnë për Shqiptarët?
Shqipëri nuk është fatur i dënuar. Pse nuk votoi për Qorin? Ai nuk është i dënuar. Po kush pa ti do të votoj? Pashë me një fjalë fare. Ja, ta mbaroj zoti. Vazhdo zoti Burimi, mbaroj argumentin dhe më pas ta kthejmë edhe në bisedë, ta kthejmë edhe në bashkëbisedim. Po ta mbaroj mendimin, po. Ka një kanë ende parti njerë. Ta ka një frustracion, ka që të matë e Berishën, si që ka në SBA me Trumpin, dhe merë në opozitën, dhe kjo më habit mua, një kësisht ta parënoj, kësot Rama vjet zgjedhjet, por nuk parënoj kësik Rama vjet zgjedhjet, dhe drejtësia nuk këta zgjë. Në ka është një konfuzion intelektual të këto partit të vogla, që ka një loj gjenozia, një loj smire, që Berisha, apo Trumpi, apo dhe Lëpeni, që janë personaje karizmatike, që janë personaje të dënueshëm, të kritikueshëm, dhe prap arrin dhe mbledhin elektorat. Është normale, është gjelozia e voglit. Dhe i vogli gjithmonë është mediokër. Në vend që i vogli të bëhet i madh, duke sulmuar të madhin, i vogli të bëhet i madh, në mënyrë mediokre duke sulmuar rivalin. Është një surrealizëm intelektual. Harroni zoti Katani i Berishën, harroni PD-n, harroni opozitën. Merroni me ata që sot shtet, merroni me ata që sot trajtojnë taksat e shqiptarëve. Unë nuk njoh këtu koleg gazetar ku jam në Perëndim, të merren në opozitat, as me Lëpenin, as me emrin. Do të merremi ditë kur të pushtet. Me Berishën unë gjen zburimin, do merrem prap kur të prap se keni ditë në pushtet, siç e marr me të me Berishën për kohë gjatë, e ka gatuar si Putini, u ka qenë në pushtet. Në një farë mënyre unë e kuptoj zotin Kaplanin. Me do të lëgjin timin si gazetar sot, me do të lëgjin timin si gazetar sot, merrem me ata që merren me taksat e shqiptarëve, ata merrem. Kur vini ju në pushtet të merrni juve. Pra dhe njerëz sot ju këshilloj, ndroni diskë, se disku që vjet në atë juar këngë, ndroni diskë dhe merroni me Ramën dhe jo me Berishën. Vazhdoni, do të ndryshoj mendimin tuaj. Jo, në një farë mënyre, unë e kuptoj zotin Kaplanaj, sepse edhe në deklaratat e mëparshme, jo vetëm të zotit Kaplanaj, por të gjithë eksponentëve të djathtas i 1912, është theksuar që në rast se do të na duhet që pas zgjedhjeve të bashkojmë votat si opozitë, kemi vetëm një kusht, të mos jetë Berisha kryeministër. Pra, është kushti i vetëm dhe i pakundërshtueshëm, apo jo zoti Kaplana, dhe ne kemi parë që të shprehet me nota të jetë të ashpra, madje kanë shkuar deri në shpërthime deklaratat e zotit Ali Bejaj kundër Berishës, duke e bërë përgjegjësin kryesor. Po edhe DeSantis, edhe Nikki Haley, që ndodhet në këtë moment. Edhe DeSantis. Edhe DeSantis, edhe Nikki Haley në SBA, në fillim të kandidaturave, thanë, neve nuk duam Trumpin të jetë kandidat i Partisë Republikane. Nuk duam njëri të akuzuar me 100 akuzat e tjera. Një moment, nuk vendos as DeSantis, as Kaptanis, as Helej, as Bashkëri Bej, vendos elektorati. Sot të Shqipëri ke një elektorat më të madh për Berishën sa për këta. Nuk është fajin që njerëzit duan Berishën, nuk është fajin që njerëzit duan Lëpenin. Bilet vjen për të vjellë që në Francë duan Lëpenin, vjen për të vjellë që në SBA duan Trumpin. Po kështu është, e çikon. Prandaj merrni edhe njëherë me ata që merren me taksat, jo me këta të tjerë. Që kushti juaj që zguam Trumpin apo zguam Berishën, mund thoni dhe ky është kushti. Po ja ta dëgjojmë edhe zotin Kaplanaj, zoti Burimi. Atë un nuk kam ndryshuar opinion për qeverisje, nuk kam ndryshuar opinion për Edi Ramën. Madje un jam një opozitar që luftoj dhe do të luftoj për të rrëzuar këtë qeverisje dhe kjo nuk ka Strasburg. Shkoni në Strasburg. Shkoni në Strasburg. Ju thoni që zgjedhjet manipulohen. Ti e pronë ju, shkoni në Strasburg. A manipulohen zgjedhjet? Pra dhe një herë, prova. Si presje, nuk e ke as si presje asaj çfarë kam deklaruar. Un jam konsekuent në gjithë ato çfarë çfarë kam thënë dhe sigurisht që i qëndroj asaj gjë sa po thatë që do të qeverisja, majoranca i ka manipuluar zgjedhjet dhe do të tentoj të manipuloj përsëri në të ardhmen. Por unë do të thoja që Edi Ramën sot në pushtet më shumë se kush tjetër e mban Sali Berisha. Është Sali Berisha ai që e ka cimentuar pushtetin Edi Ramës. Nëse Sali Berisha që në para 2021-shit, që në 2017-ën do të kishtë deklaruar të largohet përfundimisht nga politika dhe mos kërkon të asë mandat deputeti dhe mos kishtë mos ndikon të në influencën e vetë branda opozitës, unë ju garantoj që në 2021-in Partia Demokratike do ishte në pushtet dhe ky vend do të kishtë ndryshuar për mirë me qeverisjen e Partisë Demokratike.
Po është zoti Berisha që mban peng opozitën dhe është zoti Berisha që duke mbajt peng opozitën mban në pushtet Edi Rama. Çfarë na del nesër detyrë? Ne si qytetar, po edhe si përfaqësues të që merrin me politikë, na del detyrë që shqiptarëve t'u japim një alternativë tjetër, një alternativë ndryshe. Do japim mundësinë atyre që nuk shkojnë, votojnë, as Sali Berishën, as Edi Ramën, por rrinë në shtëpi. Do japim një mundësi këtyre që dalin dhe të votojnë dhe të zgjedhin. Kështu që kjo është, unë mendoj se është një diçka që i shërben vendit, i shërben qytetarëve. Jo të rrinë në shtëpi për inatin e njërit dhe për inatin e tjetrit, ose nuk duam asnjërin prej tyre dhe të rrinë në shtëpi. Kështu nuk i shërbejmë vendit tonë. Prandaj duhet që të bëjnë diçka. A do funksionojë apo jo? Le ta shohim, ngjelet për tu parë. Shohim se kush do jetë zgjedhja e qytetarëve. Por ama ne po tentojmë të bëjmë diçka. Jemi duke bërë diçka. Kjo është ajo që unë mendoj që duhet bëjë çdo qytetar shqiptar. Zoti Kaplana, e sa të rilidhet me ne zoti Burimi, duke qenë se patim një defekt me lidhjen e internetit në këto momente, do doja të dija prej jush për t'ju rikthyer dy kokave kryesore, le të themi, të opozitës, siç është zoti Meta dhe zoti Berisha. Janë hedhur hipoteza të shumta këto ditë pas arrestimit të zotit Meta, madje ka patur analistë ndryshëm që kanë shkuar edhe më tej duke marrë parasysh përfshirjen, investimin e Amerikës, le të themi, tek SPAC, vizitat e britanikëve përpara dhe pas seancës së ditës së djeshme në SPAC, do të ketë një non grata për zotin Meta? Si mendoni? Nuk mund të parashikoj diçka për ty, po thjesht për të dhënë një opinion. Nuk mundet parashikoj se çfarë vendimesh do të marrin në Departamentin e Shtetit Amerikan, por vetëm të them një gjë që një njeri ose njeriu më i dëshpëruar pas arrestimit, arrestit të shtëpisë të zotit Berisha, arrestimit të zotit Meta, unë ju garantoj që është Edi Rama ai që është më i shqetësuari, sepse drejtësia e re ka filluar të japi efektet dhe sigurisht që kur një drejtësi e pavarur ka filluar të japi frytet e para, do të thotë që të tremur janë të gjithë ata që kanë probleme me ligjin, të gjithë ata që kanë abuzuar me taksat e shqiptare, të gjithë ata që kanë abuzuar me këtë vend, të gjithë ata që e kanë lënë këtë vend për 34 vite në këtë gjendje, të gjithë ata që kanë punuar për t'i përzanë shqiptarët nga Shqipëria dhe nuk kanë dhënë atyre një alternativë të mirë jetoj në vendin e tyre. Pra, ata janë të tremur nga drejtësia dhe sigurisht kur arrestohet një, arrestohet dy e me radhë, atëre ata që janë, që kanë kusure mbi shpatulla dhe dinë se çfarë i kanë bërë këtij vendi, sigurisht i ka dhënë frika dhe e dinë që një ditë do t'i vi radha dhe tyre. Zoti Burimi, do doja dhe një opinion nga ana juaj duke ju referuar deklaratave të shumta të paktën ditën e djeshme nga analistë, të cilët kanë deklaruar se kanë burime të besueshme që zoti Meta mund të shpallet shumë shpejt non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Mund të ndodhë në këtë moment dhe atëherë do të kishim dy ish president non grata. Ai sot është i mungosur. Fleka non grata, ai është i mungosur. Ai, non grata është që mos është në Amerikë. Ai s'ka të shpinë ti. Do të thotë është një nonsens edhe një herë. Lutem, më harxoni kohën, është nonsens, është shpërtor. Edhe këtu ne atë sot e prilloj. Po ne nuk e dimë se sa do zgjas procesi. Dhe duke qenë se nuk e dimë, po mund të dalë dhe i pafajshëm, mund të rezultojë i pafajshëm. Do jetë më aty. Do merret rrafsh përpara nga vana e Trumpit. Po vjen, po për të qeshur sot. U thot non grata, po të shkrinë e ka non grata, ku është në bu, të zaj departament të zotë në klub shqiptarve, tek unë në SBA, unë departament të cilit, lejoj Trumpin, i dënuar, për korupcion të bëfshat, në Shqipëris të jojëre. As Belerin, as Berishën, dhe as Metën. Kjo është demokraci. Mo kem habit që në Shqipëri dhe njëherë, ka një hipokrizi të jashtëzakonshme. Amerika. Nëse pse nëse Amerika? Pse ti ne dhe Metën?
që sot është i pafajshëm, si pas lijeve në kontare, lije humane, sot person që nuk gjënur është pafajshëm. Si se lini metën sot të pëjtë fusha, se për ishën si që bën Trumpi, si që bën Lepeni. Gjeda jesë është akuzuar. Jo kështu. Sot e njërë, zotërinë e përbalë, sot duham alternativë, po që a i vetë sot, sot që në Shqipërinë një dhe në zgjedhje. Që kuptim ka alternativa ku të vidhe në zgjedhje? Më të kam besim e drejtësia. Po që si kam besim e sot, po këtë drejtësit sot dhe njëherë, po punon që jo vetëm që Rama të fitoj e zgjedhje, por Rama të marë më shumë se 90 deputet, në mënyrë që të jasë jasë mandatit, edhe Dumanit, edhe Krajës, gjitha njërës blagohen në 2005-ën. 2016 plus 90 vjetë, normalisht, organet e përkësëre duhet të rinovohen pas 90 vjetësh. Dhe kjo është dili. Më përkosti mua opozitën, dhe unë si Ram, më parlamentin e arshme të kemë kompletimi, do t'ju asgjas mandat. E dhe zotë janë, për balë më meret me bëmishën akoma, kur Ram të thë par dje, që jo dhe 2013-ën, po duha që PS-ja tjetë në pushtet 50 vjetë. Si ka mundi unë nga Franca, 2.000 km lakë të gjojtojë se gjuhët juve. A ka më të shmënduri ato që tha i? Dhe kërkoj të identifikoj që dhe në Evropë ka parti që kanë drejtuar gjysmë shekulli. Vetëm Enver Hoxha ka drejtuar gjysmë shekulli. Dhe asni, zoti Kaplani nuk shqetësohet për të? Keni i përgjigje, zoti Kaplani, po? Keni i drejti sot që është një istikam, në një istikam, bashkë me majorancën, në mënyrë që do majorancën jetë të pushtet edhe 50 vjetë, në mënyrë që do Dumani të jetë 50 vjetë në drejtësi. A zgjoni, o Shqipar, zgjoni. Zoti Rama mund të ketë shumë dëshirë, mund të ketë dëshirë që të vjetë dhe që të vjetë. Zoti Rama mund të ketë dëshirë që të vjetë dhe që të vjetë. Duham alternativë të re. Po që alternativë, a ju ka marë pushtetën dhe 50 vjetë. Sjohu, sjohu. Atër? Zoti Kaplane, po. Nuk kemi, problemi nuk është çfarë dëshire ka Edi Rama, problemi është çfarë mendojnë qytetarët. Dhe nëse qytetarët do të qohen, do të kenë një alternativë, jam i bindur që ndryshimi i pushtetit bëhet edhe në 2025. Po, alternativë, kështë edhe Navalnia, o zotëri. Alternativë që edhe Navalnia, po ku të vretë tjetëri, ku të vretë me bokë, ku të vretë me burë, që të të bësh prapa? Që këtë nga të nëtira kërës kemë mundësit a shprehet? Nëse ne si opozit japim alternativë shqiptarëve sa liberishëm, kuptohet që Edi Rama mund të rinë pushtet jo dhe në 2029, po dhe 34. I këtë Shabani, i këtë Shabani, Shabani, është shumë i pajqë. Shabani shformuar të rëndim. Ne si opozit kemi për detyrë që qytetarëve të japim një alternativë të besueshme, ti bëjmë ata që të besojnë të këne, të mos të kërkojmë logari qytetarë dhe pëse s'na votojnë ne, po të kërkojmë logari vetës tonë, pëse qytetarë nuk nga votojnë. Atër, partit tona zakonisht funksionoj mbi individin dhe është leadershipi a i që kryon frymën. Nëse nuk do t'ishte Berisha, e ka sot partia demokratike një alternativë? Sepse ne e pame zotin Basha që nuk funksionoj, ma dje partia demokratike u bo në disa copa për 3 vite më radhë në një kriz të jash zakonshme, dhe ku ju luftuat fort njëri tjetrin, zoti Kaplanaj, ishte një luft, le të themi, e pa precedent blënda lojit, ndërko që a e që ka triumfuar ishte pikërisht Sali Berisha. Do t'ik Sali Berisha, kush do t'vi? Oke, nëse do t'i marim pak me rrasë gjërat, pse ka ndodhë dhe pse jemi ne deri këtu. Nëse këthejemi në ko, në 2013, zoti Berisha dha dorëheqjen dhe tha nuk këthejmë ma në politikë aktive. Po. Dhe nuk synojmë ma asë në kryesimin e Partisë Demokratike dhe asë kryeministrin. Por vazhdoj të rinë të deputet, branda Partisë Demokratike dhe të kishe një influencë ku edhe si që ka deklaruar vetë Zoti Basha, ka thënë se kam qënë i dyzuar dhe vendimet duj ka marrë unë, po i ka marrë Zoti Berisha. Kërë nuk është problemi Zoti Berisha, është problemi Zoti Basha. Nuk është, jo, kërë është problemi Zoti Basha. Jo, është problemi Zoti Basha, sepse i ka dhënë dorëheqjen dhe fakti që influencohet ka i shumë. Dhe nuk është në gjendje ta drejtoj partin vetëm, është pa tjetër i Zoti Basha. Pa tjetër dhe unë kam qënë një nga më kritikët edhe ndaj Zoti Basha në gjitha takimet që kam patë për këtë çështje. Por Zoti Basha nuk që i aftë, nuk ishte aji person që në i përmënyre të distancohej përfundimisht
nga Shkuora dhe të distancohej nga Zoti Berisha, por e mbante aty dhe merrte këshillat e tij dhe deputetët çonte një pjesë të mirë të tyre i janë deputetë që vendosën Sali Berisha dhe ne ndodhemi në këtë derëxhe. Prandaj unë mendoj se edhe sot nëse opozita bashkohet, Zoti Berisha i lëm janë demokratët dhe të mbaj fjallën ashtu si që ka thënë se unë nuk do të përzirë demokratët dhe partinë demokratike me halët e mija personale dhe familjare, ju garantoj që opozita e bashkuar do të gjej gjuhën të nxjerrë një lider që në zgjedhjet e 2025-s të fitoj. Dhe kjo është e mundur edhe sikur 3 muaj, 4 muaj... Kush e ka këtë statur? Ju lutem, zoti Kaplanaj, po e bëj shumë drejt për drejt për sqaruar edhe opinionin publik. Ta zëm, nuk flitet me hipoteza në politik, po le ta bëjmë edhe këtë. Unë jam thjesht një qytetare që, si që thoni ju, nuk e dua zotin Berisha, por nuk dua as zotin Rama. Më thoni, kush e ka këtë statur në opozitën shqiptare për të qenë kryeministri i ardhshëm i Shqipërisë, për të krijuar një frymë përbashkuese dhe që ta arri të krijojë vërtet një alternativë qeverisëse, një emër. Atëherë un po ju përjashtoj dy njerëz dhe me përjashtim të dyre dy njerëzve këtë zgjedh opozita me votë, por kryeministri ai fiton zgjedhjet. Përjashtoj Lulzim Bashën dhe Sali Berishën dhe pjesa tjetër cili do nga ata që nuk ka kusurë dhe nuk ka gjunaje nga Shkuara, është i mirëpritur për të marrë drejtimin e kësaj qeverie. Ka Partia Demokratike figura plot, figura të cilat nuk janë të gatshëm të marrin drejtimin e opozitës në përgjithësi. Në përgjithësi ka plot. Problemi është kush është? Po sepse ne tek individi kemi, po këtë ka thënë edhe zoti Alibeja. Ju kërkoj ndjesë për ndërhyrjen, zoti Kaplanaj që po insistoj. Edhe zoti Alibejaj ka thënë që rreziku më i madh është Sali Berisha sepse e ka kthyer PD-n në një parti individi. Dhe duke qenë se e ka deklaruar më shumë se një herë këtë gjë, unë po pyes, kush është ai personi tjetër pra? Është fare drejt për drejt, po flasin qytetarë. Ne nuk i kemi projektorët vetëm tek një person. Është zoti Alibejaj? Është zoti Alibejaj? Unë po ju them janë disa persona dhe nuk dua të përmend asnjë emër sepse nuk është një, jam më shumë se sa një. Qartë. Kështu që jam i bindur që secili prej këtyre që unë kam në mendje, që janë disa, mund të marrë drejtimin, jo vetëm të opozitës, por të marrë drejtimin e shtetit, dhe kjo dhe ky vend të ndryshoj kurs, të ndryshoj qeverisjen, dhe këta qytetarë shqiptarë mos vazhdojnë të ikin, por të vendosin dhe të ndërtojnë jetën e tyre në këtë vend. Zoti Burimi, përpara se të bëj një lidhje me gjykatën e posaçme antikorrupsion, ku pas pak pritet të nisë seanca paraprake për dosjen Partizani, do doja një opinion të fundit tuaj. Qa që sem, nuk e di që sem, po kam dëshirë në një pyetje konkrete ti përgjigj për këtë sepse. Çfarë prisni nga seanca e sotme? Është një seancë paraprake? Edhe njëherë, këto ne po njëherë, sot është një deal, edhe njëherë, mendimi im, sot është një deal Rama me drejtësinë, që drejtësia të zgjatë mandatin këtyre njerëzve. Kështu që është si një makinë e bllokuar në marshin e jashtë. Kemi një problem me lidhjen, më vjen keq që nuk arrita ta dëgjoj deri në fund. Po. Qëllimi është kjo pozitë të qojtë në të pikë, pra qoftë me burgjosjen e krerëve, qoftë me përqarjen, me do të rinë që keni përpallë, që është në përqarje. Me mëni kjo pozitë, ju vetë kjo mos të fitoj e zgjedhjet, por dhe njëherë që majoranca të ketë një majorancë absolute për t'ja zgjatur mandatin drejtësisë, ky është dili, zgjoni, o shqiptar. Kështu që sot sigurisht që do të dalën në burgët. Ata për në burgë, shpijak, Berishën, pas një lloj sensi dhe krahasimi botror nuk gjen në perëndim. Vendoset sot nëse do të kaloj për gjykim çështja se mund të ndodhe dhe që pushohet. Por nuk ndodh më shoku për drejtësi sot të gjithë ta duan të zgjatet mandati sepse supa është e ngrohtë, supa është e mirë, marrin 7000 euro në muaj. Duan të zgjatet mandati dhe tani vazhdon dhe merret me Berishën. Berisha dhe njerëz nuk është i përjetshëm. Do vdesë një ditë. Po ky do jetë deri në vdekje, do jetë opozit. Sepse ai duke lëshon në pushetin, ka thatë dua 50 vjet me pushet Harama.
Me sa ku duhet të jetë. Po ja det, pra prandaj kujdesni pastaj brapa, kujdesni edhe një herë, pjevin, kujdesni Majdanin, se në Majdan nuk çe populli Ukrainës, çe një grup njerëzish me armë që rrëzuan dhe amerikanët e njohin rrëzimin e armë. Kujdesni kësaj situate. Kujdesni edhe një herë, kujdesni kur gjithë pushtetet përqendrohen një dorë. Kaq po thotë durimi me provokative botërore. Kujdesni me këtë lloj situatash ku një parti sot që dua të drejtoj 50 vjet është e frikshme. Nuk është i frikshëm Berisha, është i frikshëm Edi Rama me këtë skenar 50-vjeçar që kërkon të drejtojë vendin. Zgjohu. Faleminderit shumë zoti Burimi, faleminderit shumë zoti Kaplanaj për gjitha informacionet dhe opinionet që ndatë me ne në Breaking.